stabilitetit në vend, miratimi i kushtetutës dhe çështja e Kosovës ngelin prioritetet kryesore të qeverisë që kryesoj. Shumë shpejt do të njeni me hapin, do të marrë kjo qeveri në bashkëpunim edhe me strukturat të tila si NATO për t'ju përgjigjur masakrave të cilat po zhvillohen në territorin e Kosovës. Kështu që nuk mund të kem asnjë lloj dhe i ka trajtuar shqiptarët në kujtuar në një fjalim kur tha se i mendojnë shqiptarët si edhe një aksident pa fjet në politikën shqiptare. Një njeri që në tërë qenjën dhe ndërgjegjen time. We invited the president to invite political parties to have consultations about the newly the new government. This is our next step. We are waiting now. We must wait. We must be patient. Pra, do të ju abdethar dhe të përgjeshim ndaj ligjit në vazhdim të administratës. Që e ndosë të të? Gota, që e do jenë atë? Në imigracionin shqipë.